Po e ç'është kjo deryrje apo? Ore. Prap kjo televizioni me këtë zhurmusin. Më fal o zotri, po. Mirëmbrëma. Po ç'mi mbrëma atë? Ju flet të për Lundra. E dim. Dhe jemi gjithmonë kundra. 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 Gjetëm, por. Po ndërprisim rrjetet normale të transmetimit. Po, ç'a ka ndodhur? Për t'ju dhënë një lajm sensacional. Ta biçëm. Apo jo. Të kopshëm. Oh! Ave mo. Ç'a ka ndodhur, aman? Po ç'a lajmi është, o zotri? Çka po zgjaron çani? Ish artistja. Ish artist emerituar, do thua? Emeri njohur. Emerituar. Emerituar. E pra. Urdhri i art. Urdhri argjend. Urdhë. Urdhri bronz. Aha. E paska marr gjithë. Çileta Çilaga. Po. Ka bër tradhti kombëtare. A më mora. Duke lënë Partinë Demokratike dhe duke u bashkuar Ilikës së korrupsionit. Tani është Edi Ramës. Jepi gat, jepi gat, jepi jepi gat. Dëna dëna luar ja po jepi jepi gat. Urdhri. Është një këngë çiljetës si duket apo si. Mirë, ky është lajmi. Ky është lajmi. Ta lajmi e morën vesh gjithë. Nuk ju pëlqeu? Po. Ja ja, ishte super sensacional. Normal që ju pëlqeu. Është lajmi i vjetër, lajmi i vjetër. Është lajmi i ri Fringo. Nëse, mirë. Erion Veliaj po blen gjithë artistët, brenda dhe jashtë vendit. E i ka bler me kohë, jo sot, po nëse. Po të çka ti? Po ashtu, ashtu. Mirë, hajde natën, mos na ndërhyjmë aman se po bëjmë emision. Nuk ndërhyjmë. Po pra më tani më, hajde mbyll javë sa. Po. Ja ti pushi pushi me mua. Ja, e jam në burg.